Pauline Përgjini dhe Indrita Meri, dy autorët të cilët sulmuan për shkak të detyrës gazetarin e Report Televizion Elvis Hila dhe gruan e tij në janar të këtij viti janë vënë pranga. Dy autorët sulmuan gazetarin Hila për publikimin e një lajmi në shqiptarja.com dhe Report Televizion. Ndaj tyre rëndon akuza goditje për shkak të detyrës dhe plagosje rënd me dashje, ndërkohë që gjykata ka vendosur masën e arrestit në mungesë. Dy agresorët e gazetarit Elvis Hila, Pauline Përgjini dhe Indrita Meri, pas arrestimit pritet të dalin para gjykatës për rivlerësimin e masës. Sulmi ndaj gazetarit të Report Televizion dhe bashkëshortes së tij Benereta Hila ndodhi pas një lajmi të publikuar në Report Televizion dhe shqiptarja.com mbi një vendim gjykate për Frana Merin. Gazetari Hila mori fraktura në trup për shkak të dhunës, ndërsa bëri kallëzimin në polici ndaj dy dhunuesve. Lajmi i publikuar sqaronte një vendim gjykate sipas të cilit Frana Meri u dënua me një vit burg pasi kishte prodhuar një vendim gjyqësor të falsifikuar. Ameri u gjet fajtor për veprën penale falsifikim dokumentesh. Pas publikimit të lajmit në Report Televizion dhe shqiptarja.com, gazetari Hila është telefonuar dhe kërcënuar nga djali i Frana Merit e më pas edhe nga Pauline Përgjini. Ky i fundit ka kërkuar që të takohen nga afër pranë spitalit të Lezhës. Kur kanë mbërritur në vend takim, gazetari Hila dhe bashkëshortja e tij Benereta Hila, Pauline Përgjini dhe Indrita Meri kanë kërkuar gazetarit që të zbres nga mjeti. Pasi gazetari Elvis Hila nuk ka pranuar të dalë nga mjeti, Përgjini dhe Ameri kanë ofenduar dhe kanë kërcënuar çiftin e bashkëshortëve, duke i dhunuar edhe fizikisht.